Bregdeti ishën gjinit këtë fundjavë ka pritur një numër të lartë pushuesish. Ata shprehen të kënaqur me kushtet dhe akomodimin që ky bregdet ofron. Pak, koha nuk po merr ashtu shumë mirë, do të thonë nën çadra poshtë ftoft, e jashtë hynë pak nxehtë, po mirë, po më duket se po vjen tu rregullu. Nga vini jo? Nga Kosova, nga Prishtina. A vini shpesh këtu? Po vim. Ka që 2 vjetë, jo, veç, tash kemi. Për shkak të pandemisë, sigurisht. Po, edhe pandemia, edhe punës nga u kanë bashkë. Për çfarë ju pëlqen Shëngjini? Po, mirë është, këto shëtitorit i ka të mira, plazhin e mirë. Për gjithësi mirë është. Nga vini? Gjera, jemë se gjera, për gjera, na. Për çfarë pëlqen një Shëngjini? Po, në rënë, po, në vinë nga Prishtina, detës kemi, edhe... është më jafërt për neve, rregull ka, se të nëherë që vime është më mirë. A vini shpesh? Ndryshime, po. Po. Sa do rini kësa radhe? Po vim shpesh, rrim pak det, vim prapështë. Qështë e kemi kohë të lira. Si ju duke që ngjini këtë vit? Po dhe thash ato që se erë vim ka ndryshime për të mirë. A vini shpesh, si bëni pushime të shumë? Po dhe vjetë vjetë të vjetë të vjetë të edhe në përgjithësi, këto vite të fundit shumë më mirë se ka qenë. Ka ndryshime, ka gjendje të pastërtim, ka rregull. Edhe shikojmë që ka rregull. Si banali që jeni, cila është thirrja që bëni pushuesve që fundit? Edhe pushuesve kanë të gjithë vitet të shkojnë këtu në gjithë të gjitha anë. Dhe është jamë, të gjithë të gjithë vitet, të gjithë dorë, të gjithë të gjithë shkojnë këtu. Sepse ka është i domozotëm. Edhe me lënë që ta shkje edhe kjo pandemia, kara dhe kështu dhe njërë zikën me lirë, në duhet bilë që të kërinë të pushinë të kërinë, shëngjenë. Shëngjenë e shqiptarë dhe përte, kjo ka vide që është, po ka që është për përmërësurë, përmërësimet jam dukë, pa Serbia është e dukë, dhe sëpse shqypëm ato të bashkisa dhe që më ledhim, grumullojnë të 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 të. Kjo fundjavë ka patur një numër të lartë pushuesish dhe turistësh, për shkak edhe të festivalit të numë që po mbahet tek Rana e Hidhun, por edhe temperaturave të larta dhe favorizuese.